Ukrainë 2007. Këto vajza që këndojnë në gjuhën shqipe nuk e kanë parë dhe nuk kanë shkelur kurrë në tokën e mëmëdheu të paraardhësve të tyre në Shqipëri. Zëri tyre na vjen si një jehon nga thellësia e shekujve ku Shqipëria trajtohej si plaçk tregu. Prindrit dhe gjyshërit e tyre ende belbezojnë në gjuhën shqipe. Ky komunitet jeton në Ukrainë në veri të Odesës. Historikisht janë rrudhur pranë njëri tjetrit katër fshatra që përbëjnë komunën Karakurt. Studiuesit kanë shkruar për Albaninë e Kaukazit, ashtu siç ka shkruar edhe Pushkini një tregim për trimërit e kalorësve shqiptarë. Gjatë luftës ruso-turke, shumë shqiptarë kanë luftuar në radhët e ushtrisë turke dhe për arsye të ndryshme kanë mbetur në rrethinat e Odesës. Ata kanë përshkuar rrugën nga Shqipëria në Maqedoni, në Bullgari dhe qëndruan në Ukrainë. Banori i atyre viteve Angelov gjatë vizitës në fshatin Arnaut Djevnja shkruante në ditarin e tij se këtu jetojnë shqiptarët kristian dhe se këta shqiptarë kanë pushkë të gjata, nagant dhe me to mbrojnë interesat e tyre nga sulmet e të tjerëve. Po kush e mori ndonjëherë mundimin gjatë 60 viteve të shkuara që të bënte një vizitë e të shihte si jetonin e çhalle kishin këta shqiptarë të lënë në harres. Ata që nuk e bën pushtetarët e bëri Agim Xhemali, njëri prej mirat djemëve që ju drejtua Perëndimit duke sakrifikuar e rrezikuar jetën. Fill pas shndërrimeve demokratike, kur dallgët e detit përpinin jetë njerëzish, Agimi ju bashkua shoqatës Lidhja e Shqiptarëve në botë, duke u bërë një nga djemët më aktiv të saj. Gjatë vitit 2006, në vizitën e tij të parë në Ukrainë, Agim Xhemali, i dërguar i Lidhjes Shqiptare në botë, mbeti i befasuar përpara realitetit dhe mbijetesës së komunitetit shqiptar të Ukrainës. Duke studuar mbi spostimin e popullsisë shqiptare të hershme, arritëm edhe në konkluzionin që pas ka edhe shqiptarë si në Bullgari edhe në Ukrainë. Dhe kjo më shtyu mua të bizetoj me lidhjen e shqiptarëve në botë, me zotin Simon Kurgjini, edhe me degën e saj që është në Itali, me zotin Alban Kraja, të cilët u diskutua gjerësisht për këtë problem, dhe vendosëm që të shkonim në Ukrainë për t'i parë këta dhe t'i afronim me lidhjen në shqiptarë në botë. Por në momentet e fundit, për kushtet që ishin, shkova unë vetëm për t'i parë ato. A komunikuat me shqiptarët atje që në? Shqiptarët e Ukrainës flasin në ati 70% në Shqip dhe fjallët të tjera i plotësojnë në fjallët rusë. Shqiptarët e Ukrainës në sajt e Agimit për herë të parë do të përjetonin madhështinë e vargjeve dhe melodisë së himnit të flamurit ton kombëtar. Festa e flamurit është festa për shqiptarët, një festë e shenjtë. Festa e flamurit ka filluar që në vitet 1500, që në kohën e Skënderbeut, pavarësisht se Shqipëria ka qenë një vend i pushtuar nga turqit, por gjithmonë në flamur shqiptar është varditur në tokën shqiptare. Kur largu turqit në 1912, Ismail Xhemali në qytetin e Florit, Buzdetit, ka vitur flamurit dhe e shpalli Shqipërinë, shtetë bavarë, që nga e vitë, Shqipëria e feston në festën e flamurit, që është në festën më shtrejnë të venditokë. Flamurit jonë, për bëjatë, është një kuqë dhe ka shqipojnë në zezë.
pyrshë të mundit i Shqipëris, që dhe unë e sot dhe tërë për ju këtu edhe në fshatët e tjere. Tu do të vizohemi së bashku, edhe unë do të bëj pak histori për Shqipërin, se ju këtu në të zonë këtu nuk shumë keni një ori për Shqipërin. Shqipëria, ne si Shqiptarë jemi 3.200.000 Shqiptarë mërënë në Shqipërin, 2.000.000 në Kosovë dhe 1.000.000 në Maqedoni. Si popullësi, Shqipëria është 7.000.000 banorë jemi me Kosovën dhe Shqipërinë dhe të gjithë në të gjithë botën jemi 15.000.000 Shqiptarë. Bashkë me ju që jemi të botë. Ju uroj shumë më shëndet, suksese e një punë, ka e tërgjirë, edhe shumë dhe të mirë djetër. Fshatrat me origjinë shqiptare kanë mbjetuar përmes një lufte të ashpër klasore nga regjimi stalinist. Në përkembje e kësaj popullësie është bërë në mënyrë graduale, gjithçka në fshat, infrastruktura rrugore, shtëpit, objektet publike, bujqësia, blegtoria, mënyra jetesës, flasin për gjendjen e prapambetur të banorve. Pamjet e këndshme që ofrohen nga gjelbërimi i fushave dhe punët në bujqësi të veniten parasyve kur mendon se banorëve shqiptar u është mohuar origjina. Në pasaportat e dikurshme të banorëve shkruhej origjina albanski, kurse vitet e fundit origjina u fshi nga pasaporta e tyre. Një masë ekstreme që ka ndikuar në humbjen e qëllimshme të identitetit të kombit ishte edhe shpërngulje e popullsisë në zonat të ndryshme të Rusisë më pak të populluara. Gjithsesi, banorët me origjinë shqiptare të Ukrainës janë gjallë. Ata e pohojnë me gojën e tyre. Jemi me gjatë nga Shqipëria. Se me jemi me rinën a kemi nga Albania. Dhe të mbledhemi të gjemi në qishtë këj këtive, dhe të kemi më shumë lidhje të këmë të gjithinim dhe ma Albania. Кооператива Албанец, я Албанец, многие руководители среднего звена тоже албанцы. Народ несет себе память о национальном герое Георгий Кострелович Искандербелу. Гюха – это символ и идентитет и тенеком.